Përshëndetje dhe mirë se erdhët në një video tjetër këtë të kanali jem. Unë jam Elda edhe sot do të kena një vlog të ri për juve. Është e ejte edhe normal Medi s'ka pas me kanë qerdhe, por është në shtëpi se ka grip. Sot më duhet me dal, edhe pse kam Medisin në shtëpi, më duhet me dal, me shku deri një dyqan, me ble disa gjana e kështu, disa rraqe më shumë, kam me ba një tort për të shtunen, edhe më duhet, por ama nuk mundi me dalë askund deri 11:45, për arsye se kjo menja jam e brillante, nga që Medisi u ba i smuret shumë kështu, u pa këtë, sot ka pas blejsa vizitën të doktori i shkollës, edhe ja dasht fletoria e shnetit. Kush nuk e ka që fletorin e shnetit? Nihem shumë keq njerëz kur i bëj këto gabime, ama në fund ditë tam njëri jam, kam harru, s'ka problem. Tashti, që do të bëj unë sot? Do të shkoj tek Tedi, edhe përveç mos më vëni re ta puçra njerëz që ti më laj kështu. Përveç faktit se do të blej, po më duket videoja keq tash. Kështu. Demek me model. Përveç faktit që do të blej ata gjëra që më duhen për tort, do të blej edhe një kështu që njitet këto, edhe unë do të shkruaj të gjanat, se në telefon njerëz, mirë që i shkruaj, po i harroj. Që do të bëj tash unë deri në atë moment, do të bëj pak punë të shtëpisë, do të sistemoj, do të bëhem gati, të çoj atë atje Riku te Tedi e te këta. I shoh nini si me di se njëm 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 njëm. A do banane? Ah, do banane. Këtu, këtu. Njerëz, unë erdha në shtëpi, edhe ju tregoj se çka kam ble. Shkova për dy gjana, shkova për dy gjana dhe mora shumë gjana. Mora këtë si gjatha për me vu të ajo zvazoja molla që kam, se e kam dhanë mas dore. Kështu, për gatim, një piceta, letra gatimit. E që në kështu. Letra për me vu të tepsi e kështu. Piceta të thata. Vez, po ju bëj të në bashkë. Po ju tregoj të në bashkë se që kam ble, edhe në supermarket e kejtë. Këto për vajza për si shtampa, i ka qef blojesa. Erë të mirë. Qese për amelcina. Këto tri panorama, dy mi i vuat në korridor që më janë thy ata dyja që ju kam tregu ku bëj ata të udhëtimeve, një për me e vu si për kësaj komedinës që kam e marrë se kam porosit edhe një poster për të mu. Kam ble këtë krahnin kështu se do me ba provë me ba kështu flokt. Shalla. Arum vanilje. Paq për sy, për kështu poshtë. Kam ble bikotina njerëz. Ishin 2 euro sa e i mora shnash. Këtë e blevi mami, energjike. I blevi mami. Këtë e bleva, është kështu, ishte shumë e bukur formë zemret. Edhe për me, kur lan krytin me shampo, me masazhu skalpin, me e la ma mirë. Qese me torinash. Këtë e kam pas edhe vjet, edhe e gjeta edhe si vjet. Vjet ka pas pëlqy tepër, është si tip safrabezit pa e qy kështu, edhe për Ramazan, edhe kur bëj darkën me vu sipër, por e mira është që edhe fshihet me një pecë të lakt e pastran. Edhe e kam pas majt këtë vjet krejt Ramazanin, e kam pas një tavolinë edhe vesh atë gjanat, kështu zbukurime, kështu gjanash, ishte shumë e bukur vjet. E pra ne e mora edhe për si vjet. Kuti për tort, për tortën që kam e ba, që kam porosit. Edhe erë të mirë për tesha. Ka që ishin blemjet e mia, shpejt e shpejt i vejnë vend. Isha atë po dimi i përdori ta bikotinat njerëz. Kam të 9 copë. Këto thot që normal kanë me ball ball. Te këto lulet këto njësh, për momentin nuk kanë as edhe një kuptim se s'është mush hala. Këto këtu veç kam vu sa me e mush, se s'kam për këto, por këtë e la faktikisht. Veç sa me e mush. Prit një të sistemoj disi. Këto kështu dalin kjo. Kjo të shkruj një të mrapa, se s'është fort e bukur. E që edhe e kam lanë o atë një atë se s'kam ka e qaj. Kjo të vinë këtena. Hajde me të vi del kështu? Na, ma se presh me i dosh. Që njerëz të e kam lanë, veç mos me e prish vajzat e kam lanë këtë. Se kjo ka të bëj me vitin e ri, po hajtë. Vala, kështu them unë është kjo lulja. Do të me ble ma shumë, ma mirë rregullu ma bukur po hajtë. Se s'mo nejt njerëz pa e sistemu, o shef. Kështu duket pak a shumë. Tash më do të me ble nej lule tjetër prapë, e kështu. Ja shtova dhe këtë verdhen, ka kanë faktikisht, pa e kam pas hek, po tash ja shtova dhe i herë. Nisa një tharse me i disi fjeti, edhe ja ka nis një shi që farë shiut, kam e lahen, ama s'jam të i lajt tash se jam të përtu, me thonë troq drejten. S'po di që me po për dark, po e menej që që të bëj për dark sonte. Po njerëz, t'ulem pak sot ri. Veç andë më kanë vetë, por po i laj ma vonë. Edhe këto dy jam kishin ra, edhe mishin thy pra në i deshti kam ble, për me kompletu këtë murin. Tash mungon një të menoj, një, edhe mungojnë edhe shumë, po hajtë, s'ka gjë. Baby. Mirë më në... Mirë mëngjesi njerëz nga dita tjetër edhe na ka ardhë edhe pakoja funit. Po, që edhe me disë, na ka ardhë pakoja funit e mobles që kam e vu atë të dhoma për mu ly. Në hanë, kam e rregullu dhomën shumë shpejt. Ta hapim njerëz 2 minuta, ta shohim se qa ka dhe ta la të hapun një ashtu si që kam lanë herën tjetër. Unë do të më hanë këtë. Sa rëndë është njerëz do të mësh që kam një vetë të mërë. Kam një vetë, pra më se kam këtë porë, po kam shkova. Ka pasqyra, shala është në shëmire. Se di ku është e para për. Këto janë. Pritni tash njerëz se këto po më çudit pak sa. Njerëz për pak kujtova se s'është pasqyra, po kë ka këto. Kë ka këto njerëz pasqyra. U, që se kujtova se s'ishte. O, sa u trema. Kam la dhe rrëmujën që bana. Edhe atëherë kam me vazhdu në darkë për me ba mbulimin e krejt, sepse tortën duhet për nesër nadje. Kështu si... La... Tret. Si shifet, jam te dhoma jeme, tash s'dallot ma jam, as jam te dhoma jeme, se është ba bosh. Edhe sa baj prej punet, unë nuk kam bo kur gjatë ditën sot, edhe tha sa baj du me të ndru shtratin. Edhe po njerëz jena të ndru shtratin, do hanë e kam çmontu shtratin tem, se kam marrë shtrati tjetër. Edhe jam të hap shumë punë vedit, edhe jam mobilja që merdhi, edhe jam të hap shumë punë vedit, edhe du të me për gjithmonë sa bajmë për me mi montu gjanat, edhe me të dhoma rrëmuj. Kurgja s'kam të rregullume. Nejse. A që sa punën të hap gruja? He? Ma shumë se pronari. Hajde thuj që kemi vlogut, s'ki fol heq. S'ka në fija. Pse s'vet? A je prek, seriozisht? E? A je prek atëherë kur ta ajo komenti ta ajo me ata videon e çantës teme se të thoshin jo po shka bën e ti anë e Jo, atë ka marrë vesh, po. Atë ka keq, them kështu. Ajo ka ken video e fort, ti ja, ti mu më kanë thonë sa harxhon 800 euro, harxhej për burrin të rregullojnë, thonë. Unë aty ka marrë. Po të kërë. Mira dhe unë aty ka marrë ofendime se jam pa letra, i jam pa patent. Thoshin jam pa patent. Një ty seriozisht shumë ofendime i kina pas marrë, që ditërisht. Ashtë një në video njerëz që shkur një e shifni, unë thjesht aty tregoj që kam ble çantën e andrave të mia. Jo, jo ofendime që kina marrë aty. Jo po pse se harxhoni aq lek edhe nuk rregullojni dhomë, sa bohi, jo po pse je pa patent, ti nuk ke letra, më thoshin. Ha? Po pa e kopi, po pytë. Edhe, po njerëz, qohem tash të më do të mjo. Mirëmëngjesi njerëz, mirëmëngjesi nga një ditë tjetër. Jena ba gati edhe jena të shku pak sa, me shku me ble disa gjana për me rregullu dhomen. Mram këna rregullu mobiljen, por nuk kam filmu kur gja për mobiljes, po s'ka gja, do që të tregoj rezultatin në fund. Si ta rregullojmë krejt taman, se kështu ta shifni për smarit. Vajzat janë të mami, i kam që dje. Edhe jena veç ne dy. Ka herë s'kishim kanë veç ne dy kështu në shtëpi vetëm kot, pa lidhje. Se kur jena në shtëpi si para kena çu të mami këta kohë të fundit. Edhe po njerëz, tash te. Plani është me dal, me shku deri te dyqani, me ble që na duhet me ble, sabah e din që na duhet me ble, se unë se di. Edhe me i ble, me i kry, edhe me ardhë shtëpi me i vu. Atëherë, kash, se kam një plan tjetër. Po njerëz, tash të shkoj edhe të veshi gjakovantën edhe shifna më vonë. Shpi njerëz, edhe e blime këtë që na duhet. Tash ti duhet me rregullu një atë mujë, si që thashë, kështu. U lodha. Se di pse u lodha kështu, po s'ka gjo. Me edhe një herë, me edhe një herë në Brico Dépôt. Kena ble pra faqe, këta s'janë për ne, po hajt. E, muri e me të në gjys, po të kthejnë edhe një herë. Kena me rregullu me sistemove një herë, edhe po, kaq. Na shkoj dita sot në Brico Dépôt sot. Na ka shku sot dita njerëz. Ka shumë të më. Ato. Kneva ka i ka nena? Me të ndryshësin më. Po. Njerëz, jam ulë tash të këto, edhe jam la. Nuk e di ku jo kam lanë, ama kam shku mas dite te mami, se blej një banak edhe mami edhe shku me me jam montu. Murin tem kam e në gjys, s'ka problem, edhe vajzat kanë fjet, edhe hajt tash të thash u ula pak sa i do. Po rregulloj pak këta flok po i teri, pak sa, se i lava. Edhe kam një lavatriçe që ashtu u la. E kam lanë mu la edhe atëherë po i hapi teshat nuk kem të edhe tharësën se përtoj me e prit. Edhe po njerëz, sot ka ke një ditë shumë shumë e ngarkume që them drejtën. Jam super lodh, të di në lodh sot, se bëj është po një neshje. Edhe tash te. Nesër shyqyr sa bëj është pushim, kështu pushon edhe ai pak. E që të kryhet të shkojt edhe muaj me krejt e me tana, nuk e di, nuk mundet me kënë dhoma në rregull. Jam që jam njerëz, po hiku pak edhe i ta 10 vetë, se u lodh të shku mi hek të njerëzit kështu edhe nuk më i hekun tamam, por për pestroj si të mundem. Mirëmëngjesi njerëz, mirëmëngjesi nga një ditë tjetër kësaj vlogut. Nuk e di, a jena dy ditë mrapa, një ditë mrapa, për ku e kam lanë për filmimit. Sot jena bo gati, kam bloj sa ka shku me sabajnë sot në shkollë. Mejdi si po shkon i tash, edhe sot Mejdi si ka karnavalet, kështu i kam vesh një fustan. Edhe si Mickey Mouse, edhe tash është të shku Mejdi si të qerdhja. Kështu që sabaj sot është pushim edhe do të dalim, do të kryjmë disa punë e kështu. Apo? Bëni pashim tash, veshim pucat. Darë njerëz po më kohë se jam bëj fje vonë, por thjesht deshta më bë këtë hapje vlogut. Pashim! Ha me mëngjesin, më që si burri me mëngjes sot, edhe shku me të do dyqane, morë sa bëj një takim. Ja marë. Edhe tashti, ishim tu në shku për shtëpi edhe rrugë si thamë, a nana të këto të përdorna, të ka herë s'kam ken, edhe u nalë me Njerëz ja vlejte që hina të këtë përdornat, se bleva një gjaket, sa baj si ka heq me qef këta. Historikisht si ki pas me qef. Edhe imagjinoj ja dhash për e majt këta, filloj mu kru. I thash, ti se veshë më. S'di pse e ka shumë problem këtë gjë, e ka psikologjike diçka. Amo, asu se se i kam me qef me hi me harxhu kohë kot. Kam qef, unë e hi, shaf, nëse gjej diçka me 2-3 pamjen e parë, okej, nëse jo, jo, iku muhabeti. Nuk lodhem fort. Lej makinë qef sa më mirë. S'di me qep. Pa i këtë, të në mi bona. Edhe bleva një gjaket bardh. Për pranverë, kështu ishte shumë e mirë. Të doktori me kërku ordonancat se gruaja e ka drejtë. E ditë më kërkeja me vetëm. Nuk e gjeti ordonancën. Edhe njerëz, është e ordonancë qysh 2023-shin. E kam pas para syve para 2 ditëve, kam pa. Sot nuk del askun që kina bo ndryshimet e krejt s'di gjë ka kohu. Edhe ma të nerva se unë e kam pa, po ku është tash? Këtë si di unë. Tash ma që dolme, po në edhe në supermarket. Edhe kaq. Jena shumë mrapa, është dark, ama nuk filmova ma për një të ku filmova, se më me ngu kërën hera funit. Shkua me marrë një ordonancë për sabon që qysh 2023 që unë e kisha hup. Ama nuk ka gja, s'po ish punë. Edhe nga që ka pas problem me sytë, edhe ajo ordonancë ka pas numrin e syve se sa i duhet, sa bëjt për syze. Por sa bëj nuk u shku kur me i marrë ata syze. Tash si ka pas probleme me njënin sy edhe më deshë me gjetë takim, u do të ajo letër, se gjetë me atë letrën si përfunim, por atëherë vendos me shku në supermarket, që të kohës që shku në supermarket, është si tip qendre tregtare aty, sepse ka edhe një si venat, ka dhe disa dyqane tjera. Ha, po jenë! A jam të fol bukur? A jam të fol bukur? Ha? Vërtet. E vërtet. Po, mirë. Edhe si përfunim e kryvi takimin. Edhe Pa më nështë di, njerëz di që ku e këta një me veç më gacman këtë pa lidhje të odhët me mu. Që shumë. Kryvi i tha ja nuk ka problem, mundeve të kontrollu syt, ja kontrolloj syt, i kishte synin e majt, e kishte për qa me të zotin. Ka me thënë drejtën se bëj ka problem shumë me syt, ama nga që ka kuptu shumë vonë, nuk dihet nëse ka linë me atë problem, apo thjesht ja kriju mrapa. Si përfunim, e mori numrin e syve, i porositi edhe syzet sot, kështu si mas një jave të kanë mi arë syzet. Edhe unë tashti me këtë gjë, po bashkë ma vetë me atë grune, dhe i them, dhe unë kam thash kam këto syzet e kështu, ma bëne, po do shmi përdor, tha. A, i thash unë kam përdor, i thash, se kam menduar që s'është e rëndësishme, jo, tha, ato janë shumë të rëndësishme. Kështu si edhe unë kam filluar me i majtë syzet më rregullisht, sidomos kur jam para televizorit me telefon dorë ose kur jam të bërë diçka që mu mlodhi, sidomos të i dhanë makinë, se këto kohë e kam vurë vedin se e sforcoj vedin për me pa, kështu mu qartësu pamja. Kaq ishte edhe kjo video, shpresoj shumë që t'ju kenë pëlqyer, nuk i kam tregu hala rezultatin e dhomës, nuk i kam tregu hala as edhe një rezultat, ama këto do të jenë videon tjetër, sepse videon tjetër kanë mu kry. Edhe po, kaq ishte edhe si gjithmonë mos harroni me ba like edhe subscribe, follow në Instagram edhe bashkë shifën atë video tjetër.